Kemi 5 lote të cilat janë në vazhdim. Nga Farka deri në Shkozë së bashku me zgjatimin deri tek materniteti i ri i Tiranës dhe nga shkolla teknologjike deri tek Shqiponja. Ka një sensibilizim dhe një protestë qytetare për zhvillimin e këtij projekti dhe sidomos në pjesën nga shkolla teknologjike deri te Shqiponja. Unë do të bëj me dije që ky është një projekt shumë i rëndësishëm dhe është për 100 vite të ardhshme për kryeqytetin. Ne kemi të standardizuar këtë projekt dhe të uniformizuar në gjithë gjatësinë e tij. Do të thotë nga Shkoza deri tek Shqiponja do jetë një projekt i kategorisë A urbane me 3 korsi kalimi, me 2 korsi nga 2,3.75, një korsi emergjence 3 metra, do ketë ndarjet mesit në një xhers dhe të gjithë elementet urban, sepse kemi të bëjmë me një rrugë që qarkon kryeqytetin e Tiranës, do ketë ndriçim, gjelbrim, korsi biçikletash dhe gjithë elementet që duhen për këtë projekt madhor. Me qenë se garat u zhvilluan në këtë kohë, ne shfrytzuam momentin nga shpallja e fituesve deri në lidhjen e kontratave. Dhe të 5 institucionet së bashku siç jemi këtu sot, Autoriteti Rrugor, Bashkia e Tiranës, Inspektorati Ndërtimor, Hipoteka e Tiranës dhe Aluizmi, kemi dalë në teren dhe kemi bërë identifikimin dhe verifikimin paraprak të gjithë objekteve që janë biznese ose banesa për këtë projekt. Nga verifikimi paraprak, në model, në total, për të dyja këto projekte, ose për të 5 lotet, na dalin total 317 objekte, të cilat janë 163 objekte janë në proces legalizimi dhe do të jenë të skualifikuara nga Aluizmi, janë me vërtetim e pronësie 123 objekte dhe kemi disa objekte të tjera, janë rrogë me 10 objekte të tjera që nga verifikimi nuk kanë asnjë lloj informacioni, sepse o nuk ka pasur banor me banese ose nuk kanë dashur që të japin informacionin përkatës. Atëherë, në vazhdim të kësaj, unë dua të bëj edhe një deklaratë sepse ka pasur shumë informacione të ndryshme për sa ka kushtuar unaza, cilat janë vlerat. Gjatësia totale e unazës madhe Tiranës është 27 km. Deri tani janë ndërtuara nga materniteti deri tek Shqiponja, po themi, që janë në proces, dhe për të gjitha kontratat, të cilat janë të zbatuara, kanë mbaruar objektet, dhe ato që kemi lidhur kontratat në total, po japim shifër, të cilin ne mediave do t'u japim edhe të detajuar sipas loteve, 26.5 miliard lek. Për pjesën nga Shqiponja deri në Shkozë, ne kemi një projekt paraprak të bërë që në vitin 2009, i cili do kalojë në fazat e rishikimit të tij dhe në momentin që projekti do jetë i saktë, i detajuar, ne do japim edhe shifrën e saktë sa do kushtoj ky projekt nga Shqiponja deri tek Shkoza që të mbyllet gjithë unaza me investim dhe kjo do të vazhdoj besoj në vitet në vazhdim. Për sa i përket procedurës ligjore, ne brenda javës, tani që janë lidhur kontratat, do të shkojmë në teren dhe Inspektorati Ndërtimor, për të cilën do t'ju shpjegoj drejtoresha përkatëse, do shkoj aty dhe do të lërë gjithë praktikën ligjore dhe unë do dëshiroja që drejtoresha ta shpjegoj edhe ligjërisht cili do t'jetë procesi. Inspektorati Kombëtar, si pjesë e grupit të punës që është ngritur për projektin e vazhdimit të unazës, ka bërë fillimisht në bashkëpunim me gjitha institucionet dhe aktorët e përfshirë në këtë proces, evidentimin paraprak dhe identifikimin e objekteve të cilët preken nga gjurma e rrugës së këtij projekti, sipas projektit të miratuar. Kjo është vetëm një fazë paraprake. Faza e dytë, ashtu siç shpjegoi dhe drejtori, do jetë procedura ligjore
që mbasi të ketë përfunduar edhe pjesa e koordinimit ndërmjet institucioneve që ne jemi në grupin e punës, të fillojmë me procedurat ligjore që inspektoriati ja ka ngarkuar ligjin me procedurat e konstatimit deri në vendimarrjen e këtyre objekteve përprishje. Do me thënë, deri në këto moment jemi në fazën fillestare, në fazën e identifikimit dhe së bashku me të gjithë grupin e punës në ditët më vijim, siç do t'ja bëjmë dhe ju paraprakisht të qartë, do jemi me fillimin e procedurave ligjore deri në vendimarrjen e tyre. Për objektet, kemi dy kategori objektesh. Kemi dy kategori objektesh. Kemi objekte të cilat janë me dokumenta ligjore me hipotekë, siç e përmenda më sipër, ka dhe objekte të cilat janë në procedurë legalizimi. Unë do t'i lutesh drejtorit hipotekës që të bëj sqarimin se çfarë ka bërë hipoteka dhe çfarë bëjmë ne për këto objekte në rastin e këtij projekti dhe më pastaj Luizmi të flasë për pjesën tjetër të projektit. Përshëndetje, si që tha dhe më lartë, hipoteka është pjesë përbërëse e grupit të punës me 5 institucione që janë prezent sot në të dalë televizive. Në hipotekën e Tiranës është ngritur një grup i posaçëm punët, i përbërë me juristë dhe artografët më të mirë të hipotekës Tiranë, të cilët do t'i shërbejnë me përparësi qytetarëve që kërkojnë informacion për pjesën që prek projekti, gjithashtu do t'i shërbejnë me informacion, me dhënë informacion për status juridik të pasurisë edhe institucionet të përfshira në projektin mallor të Unazës së Re. Deri tani hipoteka Tiranë ka bërë identifikimin e pronave që prek ky projekt, të cilat janë të pajisura me dokument pronësie, vërtetim apo certifikat pronësie sipas rastit, kurse për pjesën tjetër jemi në proces e sipër të identifikimit. Pra, roli i hipotekës është dhënë informacionit për qytetarët, ashtu edhe për institucionet që janë prezent sot këtu në media. Faleminderit. Se që tha dhe më sipër, ne jemi një nga institucionet pjesë e këtij grupi për të dhënë mundësi Tiranës të ketë një infrastrukturë më të mirë. Institucioni Luiznit ka për detyrë që në momentet kur kemi planet të tilla madhore për interes të gjithë qytetarëve të Tiranës, të bëj punën e vetë dhe ajo çfarë është bërë deri tani është që duke bazuar në fakt edhe në ligj, në dhënien 39 të ligjit të 2006-s, në momentin që shfaqet një plan i tillë, të gjithë subjektet të cilat kanë aplikuar për lejë legalizimi janë verifikuar dhe sigurisht që ato subjekte që ndodhen në gjurmën e këtij plani janë në proces të skualifikimit. Që në momentin që jemi duke folur, ne jemi në proces verifikimit të gjithë subjekteve cilët kanë aplikuar për lejë pranë institucionit tonë. Dhe duke pasur parasysh ligjin përkatës, ne do të përgjigjemi ashtu si kundër parashikohet edhe në NEN që të gjitha subjektet që janë në këtë gjurmë do të nështrohen procesit të skualifikimit. Faleminderit. Atëherë së pari do doja që të ritheksonim edhe një herë për gjithë qytetarët se ky është një projekt i cili ka një rëndësi vitale për lëvizjen e trafikut në qytetin e Tiranës. Është ndoshta projekti më i rëndësishëm infrastrukturor i këtij momenti, i cili është duke zbatuar në qytetin e Tiranës. Na siguron me përfundimin e tij lëvizje të pandërprer, pa ndalesa, nga segmenti i mbikalimit të shkollës teknologjike tek Shqiponja, një ndër elementet që çdo qytetar që lëviz sot në atë aks e ka dalluar vetë vonesën dhe kohën e ngrënë dhe karburant e harxuar dhe tymin e krijuar në këtë aks, i cili është në akset më të ngarkuar, në mos më i ngarkuar i qytetit të Tiranës. Siç ka thënë dhe drejtori, siç janë bërë dhe matjet, tek mbikalimi i Shqiponjës kalon çdo ditë mbi 40.000 mjetër. Ky projekt gjithashtu do të japi mundësinë që në mbikalimin e Shqiponjës, i cili është ndoshta pika më problematike e trafikut në qytetin e Tiranës, kemi një zgjidhje përfundimtare, jo për një vit, jo për 2 vjet, por një zgjidhje përfundimtare e cila do të i japi mundësinë që në 10 vitet e ardhshme qyteti në atë pikë të paktën të mos ketë më problematik. Projekti gjithashtu, së bashku me kërkesën e bashkisë, po dhe me bashkëpunimin e ngushtë me autoritetin rrugor, ka dhe akse sekondare në të dy krahët për lëvizjen urbane të dy krahëve të Unazës. Mjafton t'ju them që në zonën e Astirit jetojnë më shumë se 80.000 banorë. Ky projekt në mënyrën se si është bërë tashmë i jep mundësinë dhe këtyre banorëve që të kenë një akses
të qëndrueshëm në rrugë, pa ndërvepruar nga ana tjetër, ose duke ndërvepruar vetëm atëherë kur duhet me unazën, por ama të kenë mundësi që ata gjithë këto banorë, pra 80.000 banorë, të kenë mundësi që të kenë aksesin e duhur dhe lëvizjen e duhur me qytetin. Kjo ishte për të shpjeguar edhe një herë se sa i rëndësishëm është ky projekt për lëvizjen e qytetit dhe për gjithë qytetin. Padyshim sa herë që kemi projekte të këtij tipi, ka gjithmonë problematika me shpronësimet, ka gjithmonë problematika me njerëz që kanë ndërtuar aty dhe kanë qenë proces legalizimi. Siç e shikoni sot, çdo institucion është në këmbë të organizuar, të bashkuar për të gjetur mundësinë që secilit për njerëzve t'i gjendemi ndihmë. Çdo person i cili ka një dokument hipotekor për banesën e tij apo për biznesin e tij që preket nga projekti, do të marrë dëm shpërblimin sipas ligjit. Të gjithë ato familje të cilat janë në proces legalizimi dhe do duhet të skualifikohen si rrjedhoje këtij projekti nga legalizimi, Bashkia e Tiranës do t'i trajtojë me një nga programet e mbështetjes për banesë që ne kemi në dispozicion, ku do të trajtojmë një procedurë të posaçme për bonusin e qiras, në mënyrë që të kemi mundësi t'i kalojmë me procedurë më të shpejtë, të mos kenë të gjithë dokumentat që duhet tipikisht procedura e bonusit qiras dhe të aprovohen sa më shpejt në Këshillin Bashkiak, që të kenë mundësi që automatikisht të përfitojnë bonusin e qiras për një periudhë të pak një vjeçare, por që ka mundësi të rinovohet më pas, sa të gjenë mundësinë që të ristrukturohen dhe të gjenë dhe të menaxhojnë në banesa të reja. Ose ti do t'i menaxhojnë gjithashtu dhe do të kenë sërish një linjë prioritare në të gjithë programet e tjera të banesave sociale apo të banimit që Bashkia e Tiranës ka. Faleminderit. Nëse ka në pyetje shkurtimisht për projektin dhe për këtë lloj problematike. Sa shkon për të kosto shpenzimeve? Kosto shpenzimeve është akoma e pa llogaritur, sepse kosto shpenzimeve do të dalë përfundimisht nga dokumentacioni zyrtar që do të sjellë hipotekën. Dhe në bazë të ligjit, ne nuk mund t'i japim, ne gjithë veprimet i kemi në një analizë paraprake, në bazë të vlerës që ka zona, mbasi të dorëzojnë qytetarët dokumentat zyrtare, atëherë mund t'japim në shifër, nuk mund të tapim. A është të ndërru projekti, 3 lote, a jo të ndërru? Ju po thoni për vlerën sa kushton projekti apo sa kushton shpenzimi? Projekti, a e të ndërru projekti? Po. 3 lote. Po. Ju doni shifrën sa bëjnë 3 lote apo sa bën shpenzimi? Po pra, për shpenzimin ne kemi do të qartësojmë. Në projektin e fjalë, siç e shihni të shfaqur, ka një vijë shpenzimi. Dhe brenda kësaj vije shpenzimi janë këto objekte të cilat unë përmenda. Në momentin që ne do na vinë dokumentat zyrtare nga hipoteka, sepse mund të ketë biznes me hipotekë dhe shtëpia lartë dhe hipotekuar. Ne nuk e kemi të qartë cilat janë dokumentat zyrtare të hipotekës për dhënë shifrën e saktë në bazë të ligjit. Është shumë shpejt për ta dhënë. Pra të vlerët e nderuar nuk është kosto shpenzimi. Atëherë në bazë të ligjit ne tenderojmë vetëm vlerën ndërtimore, kurse kosto për shpenzimet bëhet nëpërmjet një VKM-je të caktuar me buxhet të veçantë nga kosto e ndërtimit. Për të qenë më shkurtimisht më gjatë. Zoti Qendro, ankesa ka pasur nga banorët edhe për segmentin në pranë maternitetit dhe shkollës, për sa i përket unazës komunale. Madje ka bërë ankesë tek avokati i popullit, i cili ka bërë një raport. Jeni në ndjenjë me këtë çështje? Ne jemi në ndjenjë, unë e shpjegova për të dy lotet, për të dy pjesët fola. Në Shkoz, nëse do shohim tabelën, atëherë do themi që në Shkoz numri total i objekteve që preken nga rikualifikimi janë 75 objekte, nga të cilat 28 janë proces kualifikimi, 22 janë skualifikuar, ne do këmë ka 4 objekte që do vazhdojnë të shpensor dhe janë 21 objekte të cilët nga verifikimi që kemë bërë në teren nga dalin me certifikat pronësie. Për këto objekte, në momenti që, si që shpjegova, do vi dokumentacioni zyrtar, ato do trajtohen sipas ligjit me shpenzimin zyrtar. Ka pas një shqetësim të avokati popullit, unë jam njohur me shqetësimin e avokatit popullit, në zhvillimin e projektit në vitet e kaluara, ka pas një lloj mos akordimi në kohë midis daljes VKM-s, domethënë marrjen e sasisë lekëve të qytetarëve me ecurinë e projektit, gjëra që ndodhin realisht në projekte kaq të mëdha që zhvillohen brenda qytetit.
prish shemja e banesave të cilat skualifikohen nga lëvizja? Atëherë, siç e thamë, jemi në fazën e parë, në fazën e evidentimit dhe inspektimit të territorit sipas gjurmës. Në momentin që nga institucionet të cilat jemi gjithë përfaqësuesit në këtë tavolinë do kemi skualifikim nga lëvizmi, statuse nga hipoteka, ne do fillojmë sipas detyrave që na ngarkon ligji me procedurën ligjore për prishjen e tyre sipas afateve të ligjit dhe procedurave administrative. Sa mund të shkojë kjo periudhë për të kuptuar do Secili institucion ka kohën e vet, procedurat e veta, prandaj të jemi gjithë së bashku një grup që të respektojmë sa më saktë dhe qartë detyrat që na ka ngarkuar ligji. Sigurisht që banorëve nuk është rasti i parë që bëjmë prishjet, nuk është segmenti i parë, por do veprohet sipas ligjit dhe do t'ju lihet koha mjaftueshme që është përcaktuar në ligj. Ditë për zotin Mazbuku, do kesh shtesë buxheti për këto familje të cilat mund të trajtohen me bonus qiraje? Po, jemi duke diskutuar me qeverinë qytetare, do ketë një buxhet posaçëm. Ne një ushtrim të gjashëm e kemi bërë edhe në elementin e pjesën tjetër të unazës në shkollë, në cilën familjet u trajtuan me një bonus posaçëm. Nëse procedura tipike për bonusin e qiras kërkon që ne të vërtetojmë dhe gjendjen financiare të familjeve, në rastin konkret, duke qenë se këto po prishen nga kjo çështje, është rënë dakord dhe me vendim Këshillit Bashkiak, po dhe si një procedurë më parë, që këto familje fitojnë bonusin e qiras pavarësisht situatës tyre financiare. Pra edhe kur ata janë familje që i kanë të ardhurat për të pasur mundësinë për të përballuar një banesë në qira, duke qenë se po prishen nga ky projekt, për një vit do t'i jepet mundësia e qiras nga Bashkia e Tiranës. Mirë, unë ju falenderoj shumë që erdhët, të gjitha veprimet e autoritetit rrugor dhe gjithë institucionet e tjera do jenë të bëra publike siç kemi bërë në Vimsi. Falenderoj shumë dhe do mbelem në kontakt.